хороший? Ты же геймлин Спайдермен, або? Не. Кульова Майона, Талон Саммерлен, Люд Велен, Юлет Велен, Йокулю, Куку, Вуана, Бисмиля, Роман. На окрі, Парвіндер, браво. Ти ще гірі мене? Не? Гірі? Se o bem me ficou já.
questo padre? E si vuole. Okay? Okay? Okay. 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 Që lajitit vazhdoje me këtë veprim të ari, pra të këndimit të ilahive, edhe nesër lajitin e shpresojmë u bo një përndëtar i madhe ilahive, apo lajit? Inshallah, selam aleikum, ka kena, bravo për lajitin, edhe për të këllosë e gjenë, si e gjenë? Lajitit e sami. Kemi kamera, mos të rëzohet dikusha me prish pastaj, a kështu? Jo më shpi, do të thonë, gjithë rrim bashk. Ta është kështu, a ko dikush që i ka 10 vite? Une! Kush i ka 10 vite? Une! Kush është 10 vjeqar? Hey, hajde, jo nënim? Une! Për shkak se kemi problemi me sjenin e
aty shisheve që patëm pronë, moshta për natën e ashme të kemi. Sonde do të kemi një simulim tjetër. Jeronim, ta shofë një sa lartë për gjumë, më shmi e lartë, a kuptu? Hajde, se të e nalë të lë... Hajde. Bravo. Mirë, ta shmi lartë. Lakoja të shmi lartë. Hajde. Bravo për Jeronimin. Ku shikodit për që të rëzot jetë? Hajde të i pokorosh. Zëki jemenin? Ani këtë orë, ka se ta dhe tonë, të të shërënim. A kemi... Parat! Fritë e Romera, në të kope. Të dhe mojë drejë kësë, mojë drejë, drejë, drejë. Hajde. Hajde, bravo. Si do të shku pak më mirë. Dhe vjetë, hajde. Drejta, po. Jo me drejta. Edhe që se. Se kamere, kop, pasta e qëtë kamere, se ka rejnë të kush, vështë dhe përgoj drejtë të nga ka putu. Moje drejtë të nga. Drejtë, moje drejtë, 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 drejtë. Jo më shtyri, më su shtyri. Moje drejtë të nalë, drejtë, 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 drejtë. Aja, që një pjerë një karinë. Eta është vetëm pak pa unës, pa unës pak, pa unës pak. E po e shko po për këto, e një mi e tret? A, në e ka. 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 E ta, vetëm po. A i kje dhe tjetë të tjetë? Dhe tjetë? Sigurisht? Bravo, bravo! Shara hajta! Vetëm të aqë një këtëm të shkurëtër, këtë pak dërim. Apo të gjojme i krejt? Do me thonë se kur e lajmërojme në këllim nuk është e ka të shumë njërës. Ashtë e lajmërojme edhe njëherë. Në onën e gjatë, kemi do me thonë parfuma, dibra, pije dhe ëmbëlsira të ndryshme që janë do me thonë me një qmim simbolik të cilat që mundin i mi vrejnë në pesku. Qithashtu edhe disa piktura që janë bërë nga piktura profesionis. A kuptu, që tash ose pak më vonë, dhe thamë mundin i lirish me shku atje dhe me i blej. Vetëm pak, ku jemi, hajde, në të vajzën. Drejt mu e? Bra! Ka shkullim? E ta është kështu? A kohën si një obelon të qëta? O, pa se një kamerë! A kohën si me dorë të kush me në tregu dhe shka interesant? Kamerë! E disha me dorë dhe shka interesant? Jo, jo, një që jo se zbojnë më arras, po të shka me interesant? A ti ti kush me nga tregu të shka? Sa të në të shka? Të shka? Të të rikot dhe të shka? Të shka? Të shka të artive? Ane? Plega, po! Shka të me, shka të me bote? Të me bote kleka? Po, zemë, zemë?
Hajde. Ajmo moj pritak. Tama sam. Hajde na ovaj pet baš. Nije. Дякую за перегляд!
para 2 mil rupi. Edhe largonu pak, largonu pak. Largonu, largonu, pret, pret. Se ndropa shkoni. Shkoni të ndropa. Se ndropa shkoni. Dhe do të kemi një këndim të ilahis. Një lutën të të gjojnë. Selamu alejkum. Muhammed din me kelindi, popullin islam e bindi, predikimin ati filloj, dërë jetën një kusoj, predikimin ati filloj, dërë jetën një kusoj, dhe i të mahajde të Hajim Choni